E integrimit. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio Zonja Gjosha. Do doja ta nisim bashkë bisedën nga një debat që ka lindur sot, në fakt një përplasje politike sërish në lidhje me një raport organizatës për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim, një raport i cili është publikuar sot në media, ndonse i përket periudhës 2000-2001 deri 2015-2016, sipas të cilit Shqipëria renditet e katërta në botë për rritjen e emigracionit të intelektualëve. Pas publikimit pati një reagim të menjëhershëm nga presidenti i Republikës Ilir Meta, më pas nga zoti Basha, kryetari i Partisë Demokratike dhe më andej nga kryeministri Rama. Pra, si zoti Meta dhe zoti Basha bëjnë përgjegjës për këtë situatë qeverinë shqiptare, ndërkohë zoti Rama vlerëson se kjo është një propagandë e shumtuar që bën opozita. Tani, raporti në fakt si shtash i përket një periudhe të kaluar. Edhe pyetja që më lind natyrshëm për ju Zonja Gjosha është kjo. Ky është një fenomen i kaluar në gjykimin tuaj apo ende evident në ditët e sotme, përsa kohë ka sërish përplasje politike për këtë çështje? Patjetër që përsa i përket çështjes së migracionit, është një çështje, një plagë e Shqipërisë ndër vite. Por ajo çka ka ndodhur vitet e fundit është diçka që ne nuk e kemi parë më parë. Ndërkohë që në vitet 2000, le të themi, kemi pasur një lloj emigracioni të atyre personave që kanë qenë ndoshta të papunë, që kanë qenë në një gjendje më të rënduar ekonomike dhe kjo ka vazhduar edhe për disa vite të tjera. Sot ajo çka shohim është që shtresa e mesme dhe rinia, ajo që largohet në masë, janë profesionistët e rinj ata që largohen, ata që kanë një punë të mirë, që në fakt kanë ndërtuar një familje, e kanë ndërtuar deri diku jetën e tyre në këtë vend, por që nuk shohin të ardhme, shohin pasiguri edhe për ta mbajtur pozicionin e punës. Jo vetëm, pastaj për të diskutuar cili është standardi i tyre i jetesës, cili është standardi i pagave që ato marrin, vlerësimi që marrin në vendin e punës, dhe kjo besoj ka të bëjë me mënyrën se si ka vepruar qeveria ndër vite. Dhe për mendimin tim, duke prekur dhe duke filluar qeterinia, ka të bëjë me faktin se si është rënuar arsimi në vitet e fundit, ka degraduar në fakt i gjithë sistemi i arsimit, ndaj dhe është kjo pjesë, kjo fashë e rinisë e cila kërkon të largohet, jo vetëm të studioj jashtë, po më pas të ndërtoj dhe jetën jashtë Shqipërie, dhe pjesa tjetër ka të bëjë me shtresën e mesme, sepse këtu sot ka humbur shpresa. Dhe për te shpresës, kjo është fasha që paguan sot taksat më të larta në vënd. Shtresa e mesme, po të shikojmë të gjitha raportet, paguan rreth 23% të taksave në vend. Pra, këtu sot nuk paguan ai që në fakt fiton më shumë, por paguan ai që punon më shumë. Ndaj dhe është kjo shtres shumë e goditur që kërkon të largohet. Po të shohim që kemi mjek pa fund, me mira mjek, janë mbi 10.000 mjek sot që janë larguar, kemi mbi 6.000 infermier sot që janë larguar. Pra është një lloj shtrese që është elit për vendin. Dhe kjo besoj që është diçka e re, e pa prekur më parë dhe që ka të bëjë me mënyrën se si është qeverisur vendi në këto vite të fundit, është pikërisht keq qeverisja. Pra ju po thoni që kjo është një dukuri e cila ende është evidente edhe në ditët e sotme. Është shumë herë më evidente dhe ka prekur shtresa që ne nuk i kishim parë më parë, të prekeshin një numër kaq të madh dhe të larguar kaq shumë. Kjo është e diskutueshme sepse kanë nga ata njerëz që shkojnë jashtë vërtet largohen, por marrin një eksperiencë dhe rikthehen në vend. Për këtë nuk flitet, flitet pak për shembull. Ka shumë pak të tillë dhe po të krahasojmë shifrat, realisht janë të pakrahasueshme. Dhe në vitet e fundit kemi mbi 700.000 shqiptarë që janë larguar. E imagjinoni në një vend ku jetojnë, pra në një vend ku ne jemi vetëm 3 milion banor, të flitet që janë larguar 700.000 shqiptarë. Dhe këto janë shifra që në fakt janë të vërtetuara. Ne mund të shohim këto edhe te instanti, por edhe të gjithë raportet ndërkombëtare që flasin fakt për një Shqipëri e cila Shqipëri në paqe, ku Shqipëri në luftë. Pra, pse duhet të jemi ne vendi para Sirisë? Kur Siria nuk ka asnjë lloj lidhje me realitetin shqiptar. Pra, pse duhet ikin shqiptarët më shumë se sa sirianët sot? Dhe kjo ka të bëjë me standardin e jetesës, me shpresën që ata kanë, mungesën e shpresës për të ndërtuar familjen e tyre në këtë vend. Ju kuptoj, kjo është një dukuri që ka për masa të larta. Atëherë, pse politika jon përplaset për një dukuri kur mund të jetë bashk dhe të minimizoj për masat e saj? Kjo nuk është një përplasje. Të paktën personalisht jam munduar gjithmonë të tërheq vëmendjen tek një çështje që në fakt ka dalë edhe për te kufive tanë.
Kjo ka qenë edhe nga kushtet kryesore të integrimit evropian. Dhe besoj që Franca ka qenë nga ato vende që ka pasur dhe zërin më të lartë, ka folur për azil kërkuesit, ka folur për Po, larguarit e nga vërtet. Shqipëria. Pse ndodh kjo? Madje ka kërkuar qeverisë shqiptare të bëjë një strategji të posaçme. Pse ndodh ky fenomen në këtë masë kaq të madhe sa ndodh në Shqipëri dhe çfarë duhet bërë për ta parandaluar? Madje ata kanë ofruar dhe ekspertizën e tyre. Si mund të bashkëpunojmë që ky të jetë një fenomen që të ndalet, të mos ndodhë më. Ose së paku Pra, të ajo minimizohet. çka kemi dashur ne të bëjmë, është të tërheqim vëmendjen për një moment dhe themi, ok, kemi një qeveri që deri tashmë nuk ka menduar për këtë shtres, është një shtres që është larguar në masë, çfarë po ndodhë? A mundet dikush të analizojë këtë lloj fenomeni, pse po ndodhë në një numër kaq të lartë? Pra, ka diçka që shkon keq në vendin tonë? Ka një lloj keqëverisje në disa fusha kryesore që i bën këta njerëz të ndihen të pasigurt në Shqipëri? U mendoj që po, dhe besoj që është përgjegjësia atyre që sot qeverisin, është detyrë e tyre të ulen, të analizojnë dhe në fakt të punojnë me vizion për të ndalur këtë lloj gjakderdhje, do ta quaja unë, për Shqipërinë. Një kuptoj. Doja të flisnim pak tani zonja Gjosha për ndryshimet në qeveri. Sot morën detyrën zyrtarisht, le të themi, dy ministrat e rinj, zonja